Zëti Gashi do në disa gjora në partinë tuaj pasi u largua së këndër në nga partia. Tani, më thoni, qëfar u bë, u ndërrua kryetari degës të topës, apo nuk u ndërrua? Po, është e vërtit, ne më brëm në Tetovë kemi rrithë e miluar degën e të tofës. Ka qenë pjesa me madhe e aktivistve dhe antarëve të kuvendit që kanë qenë përbërjet e kaluara, kemi shtuar edhe pak antarë të tjerë dhe mbrëm një atmosferë shumë pozitive, shumë misësore, shumë me vullnet mirë, rrithë e luam degën alternativës në tetovë dhe uroj që dega tash të ecë mbarë, të punoj mbarë, do ta ketë në bështetjen e partiz, dhe të të funksionoj, ma shtu si që funksionon zdo parti, përshka këse degët e veta janë, si me thanë, janë bijat e, e partiz, dhe më thanë, qendra me me degët kryesore, sidomos të të tova si një prej degëve më të rëndësishme, qytetet më të rëndësishme shqiptare në Macedoni, për ne e shumë rëndësishme, në gjithmonë kemi dhënë theks dveçant atje, prej mbrëm edhe njëherë e rri përcaktuam, apo rri të reguam vëlletin tonë, se sa është rëndësishme të tova për ne, se të tova është unike si alternativë dhe po vazhdo, do të vazhdoj me punët tona në të ardhme. Dhe thëm, ka kryetar degë Po, po, është Yusuf Abduli, më herët ka qenë sekretari i degës, tash është bë kryetari i ri i degës, i urojmë punë të mbarë edhe ati edhe gjithë kuvendarve që janë zgjedhur mbrëm në një kuvend të themelubës.